Rikthehemi në studion e nderuar televizionistë për këtë pjesë të dytë, sikur se ju thash edhe më herët, do të jemi me profesor Xenofon Krisafin, dekan i Fakultetit të Drejtësisë së Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë. Profesor, përshëndetje, mirë se erdhët. Unë thash edhe në pjesë të parë, ju përveç se jeni dekan i Fakultetit të Drejtësisë, një ekspert i traktateve, sepse keni mbuluar këtë fushë në Ministrinë e Tijashme, ish ambasadori i Shqipërisë pranë Kombeve të Bashkuara dhe Organizatës Botërore të Tregtisë në Gjenevë, keni studiuar në mënyrë të veçantë marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat në fakt sot festojmë 100 vjetorin e tyre, por në fakt nuk është se përgjat 100 vjetëve ne kemi pasur marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atë janë ndërprerë, më korrigjonin mos gaboj në 39-ën me pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste dhe pastaj nuk janë rivendosur në 44-45-ën kur Shqipëria u shlirua, po janë rivendosur në pas 52 vjetësh në mars të 91-shit. Megjithatë, në mënyrë simbolike ne festojmë, përkujtojmë 100 vjetorin, dikush mund të thotë ndoshta, domethënë pse kaq të veçanta marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara për t'i përkujtuar ato, por një detaj që nuk mund ta ignorojmë është që edhe presidenti i Shtetit të Bashkuara dërgon enkas një urim për shqiptarët në këtë ditë, të cilin do të kemi mundësi ta ndjekim të plot. Po ta fillojmë qysh në kryet herës, në DNA-n time, shqiptarët e kanë njohur Amerikën sepse kanë emigruar atje përpara se të vendosishin marrëdhënie diplomatike në 1922-shin. Kur ju rezulton juve që shqiptarët e kanë njohur Amerikën? Unë i falenderoj që më datë mundësinë të më ftoni sonte në këtë emision për të shprehur disa konsiderata të përgjithshme për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, të cilat janë një vektor i rëndësishëm i politikës jashtme të Shqipërisë, natyrisht edhe një zë i veçantë në politikën globale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk pretendoj që të jem studius i marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, por një varg rastësisht që kanë të bëjnë me punët që kam kryer në të ardhmen, me funksionet që kam mbuluar në Ministrinë e Punëve të Jashtme, më kanë dhënë mundësinë që të pretendoj të njoh mirë historikun e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, zhvillimet e tyre, vendosjen e këtyre marrëdhënieve në 28 korrik të vitit 1922, 100 vjet më parë, dhe gjithë zhvillimet që kanë rrjedhur përpara dhe pas kësaj kohe. Kështu që nëse koha na lejon, unë do të kisha dëshirën që për kënaqësinë e telespektatorëve të bëja një historik paraprak dhe të tregoja që marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat unë do t'i quaja fati i Shqipërisë në një farë kuptimi, dhe do shpjegoj më vonë sepse Shtetet e Bashkuara mund të konsiderohen me gojën plot fati i Shqipërisë, datojnë më përpara. Fate të tilla ne kemi pasur plot. Fat ka qenë Austro-Hungaria. Jo, nuk janë. Nuk kanë të krahasuar. Nuk mund të themi fare, por nuk janë njësoj, nuk janë njësoj. Mirë, okay, nuk do ta shpjegoj pak më vonë, dhe do ta kuptoni edhe ju edhe telespektatorët që nuk është një lloj dhe un besoj që kam të drejtë në këtë cilësim që i bëj marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Atëherë, kur i kemi njohur? Tashti, ka një legjendë që është shumë interesante edhe e vlen ta përmendim, sepse qarkullon po shumë. Mos më thoni atë të George Washingtonit. Ajo pikërisht, ajo është. Unë nuk e besoj atë pa diskutim, sido që s'kam të drejtë ta hedh poshtë pa argumenta, pa prova. Okay. Por sidoqoftë, unë marr thelbin racional dhe pozitiv të asaj, të cilën shikoj tek dëshira e shqiptarëve si europian për ta parë të ardhmen e tyre, zhvillimin e tyre, progresin e tyre në lidhjet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në shqiptarët, rastësit, apo fatet, apo ngjarjet caktuara. Ta tregojmë pak historinë e George Washingtonit si është? E tregojmë, na lidhen me Orientin, me Perëndorinë Osmane, mbetëm aty deri në 1912-ën, po dhe ishin detyruar të ndronin aty. Por duket qartë, kemi lënë gjurmën tonë në krijimin e shtetit modern të Egjiptit, po doni, si pjesë e Perëndorisë Osmane me Metaliun edhe me shqiptarët. Pas Povasa në Liban, e tjera figurat më dha, por tek personi që mbahet si një nga etrit themelues, presidenti i parë i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, George Washington, ja po ja them unë atë. Thuhet se në vitin 1706, një çift shqiptarësh nga Peja morën rrugën dhe shkuan në Dubrovnik. Dhe nga Dubrovniku u nisën për në Amsterdam dhe prandaj me një anije përfunduan në Amerikë. Gruaja e këtij çifti ishte Mary Bala, e cila përfundoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u bë gruaja e dytë e babait të George Washingtonit. Nuk më kujtohet për momentin emri i Augustine Washington. Ishte
dhe u bë gruaja e dytë e Augustin Washingtonit dhe jo, e nga trova pak, kërkojnë djesë. E gjem. Nuk quesh Mary Bala, kjo, pjesa e çiftit bashkëshortor që u nis nga Peja, por Mary Bala ishte produkt e këtij çifti bashkëshortor që udhtoi nga Peja në Dubrovnik, nga Dubrovniku në Amsterdam, nga Amsterdami në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Produkti pra i këtyre ishte Maria Bala. Maria Bala u emri saj u amerikanizua, u anglit. U bë Mary. Mary Bala. Mary Bala u martua pikërisht me baban e George Washingtonit dhe ata të dy lindën George Washingtonin. Kjo është legjenda. Është legjendë që qarkullon edhe në literaturën historiografike amerikane, në shkrime të ndryshme. Po. Është për shembull një Virginia Kermical. Domethënë nuk është nga 1850. Nuk është nga ato historitë tona që duam t'i bëjmë shqiptar të gjithë, që domethënë ata vetë kanë artikuluar mundësinë. Ka disa botime. Un përmenda këtë 1850 në zbotuar për herë të parë ky libër, Mary Ball Washington, autore Virginia Kermical. Dhe veç asaj ka dhe plot botime të tjera, sidomos në Kosovë, me këtë prirje dhe dëshirën ton për të vënë vetën në qendër të gjithësisë, në qendër të botës, që ne kemi krijuar atë, në gjuha jonë shpjegon atë gjithçka e të tjera e tjera. Por thash që në fund të fundit un marr elementin pozitiv, dhe elementi pozitiv është i kësaj është pikërisht kjo, dëshira e shqiptarëve për ta parë veten të lidhur me Perëndimin, me botën euroatlantike. Dhe në qoftë se nuk e marrin për të vërtetë këtë legjendë, dhe sipas me s'ka shanse të jetë e tillë, se po të ishte do të kishin botime të tjera serioze dhe të zyrtarizuara që ta pranonin një gjë të tillë. Kemi një datë tjetër, pranverën e vitit 1818, kur dy gazetarë zbresin nga një anije në molin e Sajadës, në Greqinë e sotme, dhe marrin rrugën për të shkuar në Janin të Ali Pasha të Pelenë. Kjo është një ngjarje e vërtet, e dokumentuar, gazetarët kanë shkruar për këtë, dhe ajo që është interesante është fakti që Ali Pasha të Pelenë, ai që ishte, me ato avantajet dhe disavantajet e ti, tregoj një lloj mençurie, ju tha këtyre gazetarëve, transmetojuni autoriteteve tuaja, kur të ktheni në vendin tuaj, dëshirën time për të vendosur lidhje tregtare, ekonomike, konsulore. Dhe do të dëshironim që këtu në Janin të kishim edhe një konsulat apo një përfaqësi të caktuar amerikane. Qysh në fillim të shekullit 19? 1818. Kjo histori. Nuk pati zhvillime kjo ndodhi, sepse Ali Pasha të Pelenë përfundoi në tepsinë e Mjaltit, koka e tij në Stamboll, pashalloku i vetë u shkatrua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në atë kohë nuk kishin asnjë fuqi, kishin asnjë interes të veçantë dhe nuk kishin ndonjë fuqi e madhe botërore, sigurisht se do të bëshin pak më vonë. Po, kanë qenë gjithmonë një pol atraksioni, sepse një vend i krijuar nga kolonë, nga gjithë vendet e ndryshme. Sigurisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një mikrokozmos. Ato janë tamam një model i integrimit global. Nga kush u krijuan Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nga indigjenët, ata që ishin aty që u gjendën, dhe nga popullsitë ndryshme që vajtin nga gjitha skajet e globit. Dhe kushdo që ka pas rastin të udhtoj dhe të qëndroj pak ditë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka vërejtur shumë lehtë dhe shumë qartë pikërisht këtë element. Është një glob i vogël i futur në historinë e Bashkuarit të Amerikës. Nga krijuar nga një përzierje qytetare që donin të jetonin të lirë nga sistemet autoritare prej nga vinin nga Europa, përkundër shteteve kombe që u krijuan në Europë në shekujt e 18-19. Edhe meqense ishte një shtet në zhvillim, ishte gjithmonë eksplozion pozitiv, po themi, ekonomik, industrial e tjera, ishte atraktiv. Gjithmonë shtyre drejt Perëndimit, paguante mirë. Kur ju rezulton, nëse e keni ju ka qëlluar të shini, se shqiptarët e parë, kur mund të kenë shkuar? Këte e di, po përpare se them këtë, do them dy gjera tjera që janë po ashtu interesantë. Në 1863, Henry Longfellow, kemi të gjuar gjithë, qojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës heroin kombëtar shqiptarëve, Skënderbeun. A, sigurisht. Në një nga libret e ti, i kushton disa faqe të tëra veprës, misionit, figurës, personalitetit të gjerë Kastrioti Skënderbeut.
interesante, të merë nga skajet e Europës, nga Balkani, një hero të një populli, si që janë Shqiptarët, dhe ua bënd të njohur Amerikanëve. Pas kësaj kemi prap një ngjarje tjetër interesante që nuk ka kaluar pa i honë. Në 1878, ne edhim, në Qershor Korik, umblot Kongresi i Berlinit, që bëri rikonfigurimin e hartës politike në barik të luftrave ruso-turke. Pre nga dhe lidhja shqiptare e Prizrenit si reagim? Në 10 qershor u krijua lidhja shqiptare e Prizrenit, një strukturë e cila unë guxoj ta quaj, duke interpretuar jo vetëm si historian, që nuk jam po amator i historisë, por më shumë si specialist i së drejtës ndërkombëtare, është fillesa e shtetit të parë modern shqiptar, lidhja shqiptare e Prizrenit. Dhe ajo ndërmori një varg hapash për të prezantuar si e tillë në arenën ndërkombëtare. Ishte ka që zhvilluar struktura dhe politika e saj dhe ato zhvillimet që dha, sa që nuk mund të mbeteshin pa vlerësime, pa jehon nga gjithë komunitetin ndërkombëtar. Europa reagoi nga gjitha skajet, por rezulton që ka reaguar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si? Ajo që ka ndodhte në Shqipërinë e asaj kohe, është pasqyruar gjerësisht në shtypin amerikan. Në territoritë osmane. Për të qenë... Jo, ajo u bë Shqipëri... Korrekt nga pikpamja e së drejtës nërmëtare. Nga 10 qershori 1878, deri në qershorin e vitit 1881, unë mund të them që ne kemi pas një Shqipëri. A ishte autonome, a ishte e pavarur, se themi do të e pavarur, po autonome po e themi, sepse ajo Shqipëri e se kohë kishte parlament, kishe gjukatë lartë, kishe prokurorët përgjishëm, kishe qeveri, kishe ministra, kishe gjukata, kishe legislacion, do më të një shteti organizuar veç... Po të digjosh leksionet në Universitetin Amerikan të Romës të arkeologut njohur britanik Richard Hodges, që i ka zbuluar tani më së fundmi forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, sheh që deri vonë zotria, i cili është një arkeolog shumë i mirë dhe arkeolog shqiptar bien dakord thonë që është vërtet shumë i mirë, por thotë u thot student dhe italian sot e kësaj dite me zë me figurë që Shqipëria u krijua dhe ishte një vend artificial që s'kishte shqiptar. Edhe kjo është një tezë që... Por që... Okay, po që u hotë në qarkullim edhe u përpunua jashtë mase kur Shqipëria shpalli pavarësinë. Nese mua më vjen... Unë duhet ta them se ky është programi i fundit për sot dhe më duhet ta them se unë e kam trajtuar çështjen e Butrindit. Pa. Nuk isha në dijenit të këti fakti se unë e kam pasur zotrin një lidhje drejt për drejt goxha gjatë në program, por do doja të ballafaqoja me këtë shprehje të ti, se ndoshta ka pasur një kontekst se si e ka thënë, po kur e dëgjon në italishtën e ti, ti vë në dyshim se si është e mundur. Kujtoj që zotria Richard Hodges është antari i pest i bordit të fundacionit të Butrinti, dhe... Ndjes, kjo është e parantes. Po, të kuptoj, për të mbyllur, në duhet të shprej keqardhjen që flasin këshu këta njerëz, cilët pretendojnë, vjen nga anë e anës dhe pretendojnë të njohin realitetet shqiptare më mirë se që njohim ne, dhe pretendojnë të në japin e mësim të në tregojnë neve historinë. Gjithsesi, vinte Amerikanët. Po, vinte Amerikanët, lidhë shqiptare të Prizrenit, në a i ku koha, me sa duket, është shumë interesante. Një shefi legatës amerikane në Vjenë, në vitin 1880, kason, ha darkon me një nga personalitetet më të shqyra të rilindjes kombëtare shqiptare, një nga ata njerëz që kanë përpunuar, kanë shkruar një pjesë të madhe dokumentacione që është drejtuar diplomacisë fuqive të mëdha të asaj kohe, Pashkovasë. Dhe Pashkovasë i bën të qartë atje se ç'është Shqipëria dhe ç'janë shqiptarët. Dhe i jep edhe këtë librin e vërtetë mbi Shqipërinë dhe shqiptarët. Ai duke t'impresionohet edhe me rrugën, naturisht edhe me djenin e autoriteteve veta nga Washingtoni, dhe nga Vjena vjen në Shqipërinë e Veriut. Shikon aty zhvillimet që kishin ndodhur, rrjedhoje lidhje shqiptare të Prizrenit, merr pjesë në disa tubime që bënin shqiptarët, ku ata kishin pretenduar se shpallën pavarësinë nga Perëndoria Osmane, kishin organizuar një shtet më vete, dhe ai raporton për herë të parë nga Vjena në një varg dokumentash, të cilat i ka bërë ditura këto ditë të fundit një kolegu im Leshkola, në një libër që e promovoi dje, dhe tregon se ç'janë shqiptarët, se sa shumë e duan ata lirinë dhe pavarësinë, se sa të vendosurën ata për të mbrojtur territoret e tyre. Dhe e konsideron këtë Kongresin e Berlinit një arkitekturë që nuk ishte në përputhje me realitetet e asaj kohe. E lëm këtë se s'kemi shumë kohë dhe vazhdojmë më tej në këtë historikun e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Kur kanë emigruar shqiptarët? Shqiptari i parë
ka qenë prind Doçi dhe ka emigruar në vitin 1877. Qëndroi pak ditë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse nga ku si përcaktohet? S'ka më dokumente. A nuk ka dokumente? Amerikanët i regjistronin sipas komësisë ata që shkojnë. Po. Dhe ky qëndroi pak ditë dhe iku, u largua nga Amerika, shkojmë duke në Kanada. Por shqiptari tjetër, që një pjesë e studiosve quajnë shqiptari i parë, është Kol Kristofori nga fshati Katund i Korçës, i cili vajte në vitin 1886. Këta konsiderohen shqiptarët e parë që shkelën në kontinentin amerikan. Pas këtyre fillon interesante ato, se si mbajnë statistika për komësit, do më qysh në atë kohë. Kan shumë është vërtet dhe për cila është arsyeja të shkruar një ide që në mesin e dy shekullëve, pra në kapërcyllën e dy shekullëve, shekullin 19 dhe fillimit atit 20, ka pasur shumë emigracion nga pjesa e Shqipërisë juglindore, veçanërisht Korça. Po. Ky është perceptim, jo, është gojdhan apo unë gjykoj që nuk është perceptim. Dhe pse nga Korça, nëse është e vërtet? Po. Ne në atë universitetin tonë bëm një konferencë dhe patëm dhe një lloj problemi. Dikush aty bëri një vretje për kontestën e një kolegu tonë që dhe ju e njihni dhe teleshikuesit e njohin, Pascal Milo, se ai e trajtoi këtë problem dhe tha, ç'është kjo që tha profesor Miluaj që vetëm nga Shqipëria jugore dhe juglindore filluan migrime në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është një vështrim jo objektiv dhe me një lloj tendence ndaj pjesës veriore të Shqipërisë e tjera. Nuk ka asë një gjithë të tilë, si pas me dimi tim, absolutisht. Ky është një realitet. Realitetin cili është i dokumentuar dhe, si që tha dhe ju, i registruar nga vetë Amerikanët. Dhe gjithë këtë dokumentacion, Amerikan, dhe dokumentacion i Shqiptar i grumbulluar në pas të shoqëria Vatra, që ne të gjithë e dim se kush është dhe kur u krijua dhe kush e krijoi dhe çfarë roli i luajti, tregon pikërisht që nga jugu i Shqipërisë shkuan atje. Unë nuk dita ta shpjegoj tamam, se pse ishin këta dhe nuk qenë veriorët. Por, kështu ka ndodhur dhe kjo është historia. Nuk është se kishte në një specifik, ishin më në gjendje, mund përballonin udhtimin, se... Ndoshta edhe këto mund të jenë, po janë të tëra hipotezat cilat unë nuk preferoj ti bëj të mia dhe ti ekspozoj si autori i tyre. Okay. Janë të tëra hipoteza këto. Një element gjithmonë përpara vendosjes marrëdhënieve që ne e kujtojmë madje e kujtojmë edhe me një lloj pathosi, është po që ka pasur një avantazh historik, është refuzimi që presidenti Woodrow Wilson i bëri traktateve të sheta të luftës së parë botërore prej nga traktati i fshehtë i Londrës, që parashikonte që një pjesë e Shqipërisë i jepej Italisë e të tjera. Pra në një farë mënyrë coptonte Shqipërinë dhe nuk e njihte atë në kufit e 1913-s. Në fakt që shtyu Woodrow Wilsonin që ta refuzonte, kur në fillim duket sikur e pranoi këtë pjesën e traktateve. Pra nuk është se e refuzoi qysh në kryet herës. Po, do t'ja përgjigje pyetjes tuaj, por përpara le të kthehemi edhe një herë se folëm për shqiptarët e parë në Amerikë, të themi kush janë amerikanët e parë në Shqipëri. Pse ka pasur? Po, edhe në vitin 1908 në Korçë, në rajonin e Korçës, mbrin një çifti Kennedy që konsiderohen si shqiptarët e parë në Shqipëri, më falni, si amerikanët e parë në Shqipëri. Dhe ata erdhen me asistencën e këtyre motrave Qiriazi, parashqevide Sevasti Qiriazi, dhe u strehuan bile në Korçë në një nga ato shtëpitë tyre. Ata filluan veprimtarit e karakterit bamirës për ngritjen e institucioneve në ndihmë të vobektve, hapjen e shkollave. Veprimtari kjo që vazhdoi pasaj me personalitetet e tjera shumë të shquara amerikane, të cilët e ndjen vendet të lidhur me Shqipërinë. Më tutje ka një episod shumë interesant që ka të bëjë me... Shumë interesant dhe kjo, pas ka qenë nga të dy krahët. Nga të dy krahët. Që ka të bëjë në vitet 1908 dhe në 1920-1921 ka lëvizje të mëdhat të Amerikanëve drejtim Shqipërisë. Ka shumë të nda, po s'ka kohë për ta ekspozuar. Në vitin 1914, në majën e 1914, kur ishte në Shqipëri kishte ardhur si kryetar shteti Prinz Vidi, në një ndër veprimet ja ndërmori, ishte kërkesa për njohje drejtuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kërkoi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të njihnin zyrtarisht shtetin shqiptar. Mbeti pa përgjigje. Kjo sepse ndodhi lufta e parë botërore, ndodhin gjithë ato gjëra, zhvillime traumatike në Ballkan dhe në Shqipëri, dhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës patën problemet e tyre, por gjithsesi ata nuk e lanë heshtje këtë problem. Pse them që jo? Sepse erdhi këtu në territorin shqiptare një personalitet i shquar amerikan i politikës dhe diplomacisë amerikane, George Fred Williams, ambasadori amerikan në Athinë, i cili mbulonte dhe këto territorët përreth. Ai erdhi dhe pa në Shqipëri situatën e tmerrshme,
e krijuar pikërisht si rezultat i pushtimit të territoreve shqiptare nga malazezët, nga serbët, nga grekët, nga italianët, popullin, domethënë të masakruar në mënyrë barbare, vdekje në masë, uri, mjerim dhe u likshtua te masë. Me një varg shkrimesh dhe konferenca shtypi u përpoj të sensibilizon të opinionin publik ndërkombëtar se ç'po ndodhte në Shqipëri dhe të kërkonte ndërhyrjen e tyre që kjo fatkeqësi që kishte kapur shqiptarët të lehtësohet nga ana. Më thënë ambasadori amerikan në Athinë ka qenë ndjeshëm. George Fred Williams. Kush e solli? Pati si ndodhi? Dihet si ndodhi? Nuk e di se si ka, ka shumë të ngjarë që lëvizjet e këtyre diplomatëve, unë kam qenë vetë diplomat, nuk bëhen kur pa një rakordim me qendrën, ose pa kërkesën e këtyre drejtuar qendrës dhe miratimin, ose me nxitjen e qendrës. Ai erdhi këtu pa këto gjëra dhe i shkroi edhe Departamentit Amerikan të Shtetit një raport të gjerë, një pjesë e mirë të cilit është botuar në një libër me titullin Shqiptarët, që është një libër shumë interesant. Dhe duke qenë se për rrethanat që sapo përshkrova pak më lart, nuk pati reagim nga as nga Amerika, as nga këto tjerë, ai bëri një gest që konsiderohet si një gest unikal, dha dorëheqjen spektakolare publike nga posti ambasadorit. Se nuk bë asgjë për Shqipërinë? Për Shqipërinë. Ky është momenti tjetër. Në cilin vit? Në vitin 1914. Në 14. 14. Pa. Kemi një episod tjetër. Në atë kohë kur diskutohej që kush do vinte në fronin shqiptar, Princ Viti apo të tjerë kandidat, që s'është vendi për t'i shilluar këtu, shqiptarët hodhën propozimin që duam Theodore Roosevelt, amerikanin, të vinte si mbret i shqiptarëve. Një element tjetër që flet që orientimi ishte atje lart në bregun e përtejmë të Atlantikut. Një tjetër element, në vitet 1918-1920, kur diskutoi që Shqipëria të vendosej në mandatin e Italisë si zbatim i dispozitave të traktatit të fshehtë të Londrës së 26 prillit 1915, shqiptarët hodhën idenë, jo, ne duam mandat amerikan. Dhe e kanë shtjelluar, e kanë trajtuar gjëre gjatë, qarqet shqiptare, vatra e të tjerë dhe Departamenti Shtetit dhe institucionet tjera amerikane. Duhet apo s'duhet që Amerika të marrë mandatin e Shqipërisë? Shqiptarët e donin se Amerikën e mendonin. Amerika, pavarësisht se nuk ka qenë një fuqi koloniale, disa territore i ka pasur jashtë. Filipinat kanë qenë një prej tyre. Domethënë, çfarë ndodhi që nuk morën Shqipërinë për shembull? Apo s'kishin interes as strategjik, as... Politika amerikane është tema asaj e kujdesme. Është një politikë globale që shikon se çfar do të ndodhi pas një lëvizje që ndërmeret nga ana e tyre në këta apo në atë pjesë të globit. Pra ne ishim në mes të trazirave balkanike dhe europiane. Ishte Italia, ishte Greqia, ishte Jugoslavia që u bë më pas, aty ishin këto fuqit e tjera, Anglia që kërkon të vendose, e të tjera. Amerikanët ishin shumë prudentë në këto gjëra. Dhe e zvaritën kërkesën e shqiptarëve për mandatin amerikan. Ngjarjet ndodhën tilla që Amerika nuk u bë pjesë e lidhjes së kombeve, e cila sanksionoi pra, izolacionizmin e mes dy luftrave. Dhe tani vim tek ajo takimi i Nolit me Wilsonin në bordin e jahtit presidencial Mayflower më 4 korrik të vitit 1918. Noli ishte sigurisht Konica dhe shumë patriot. Noli dhe Konica ishin nga ata që të rënqethet mishi zot kur i kujton se ç'ishin. Po pra. Ishin tek apo dhe qenë mbej Vlora e tjerë e tjerë. Që... ishin shumë të shqetësuar se ç'po ndodhte, sepse në ato kohë po beshin planet për coptimin e Shqipërisë. Ai memorandumi i 90-torit 1919-s dhe ai i 14 janarit 1920-s, si ishin ide vetë se zhdukja e Shqipërisë nga harta politike e Europës dhe e botës. Dhe këta që i njihni dhe i kuptoni shumë mirë Noli e Konica e të tjerë, gjykuan se duhet bërni diçka. Dhe Noli që u ndodh në bordin e Mayflower ishte shumë pranë zonjës president Wilson. Shkoi u afrua asaj aty, hyri në muhabet dhe i noja i gjuhës, erudicioni, të gjithë. Edhe është dërvilësia për të kontaktuar me njerëzit dhe i tha, unë jam shqiptar, do të lutem shumë, i tha, të ndërhysh tek zotria, tek presidenti, tek buri juaj, që të bëjt diçka për Shqipërinë. Dhe ndërkohë që po bisedonin të dy bashk, Noli me gruan e Wilsonit, Wilsoni po afroje dhe dëgjoj bisedën. Dhe shtekoha që presidentet amerikan nuk kishin nga katër rradh sigurie po, pra, për çaj, ishte më e dy bisedën dhe u afruan të hyrin në bisedë. Edhe i tha, "Si është puna?" I tha, "Kështu, kështu, kështu," i tha. "Të lutem shumë, bëj diçka për shqiptarët."
Dhe aty, si kurse tregon profesor Nasho Jorgaqin në atë autobiografinë e Nolit që nga veprat më të shkëlqyera që shkruar për Nolin, tha, Wilson i tha Nolit, kam një zë në konferencën e paqës, do të përdor për Shqipërinë. Dhe në këtë mënyrë, Wilsoni prapsoi ato orekset e shtuara të fqinjive të Shqipërisë. Do të thënë ishte një takim me Nolin që e bëri atë. Ndoshta mund të jetë, jo, ka dhe një element tjetër që ka të bëjë me njohen më mirë të realitetit shqiptar. Wilsoni i intriguar nga ato çka shifte dhe çka dëgjonte dhe çka nën kuptonte nga atë veprimet që kryeshin në Surdin, në kuluarët e konferencës së paqes, dërgon Joseph Haven, konsulli amerikan në Torino, në Shqipëri, që të bëjë një udhtim dhe të shikojë se çfarë ndodh në Shqipëri. Do më javlen apo se javlen të investosh? Se shqiptarët duan të bashkohen me Jugosllavinë, me Serbinë, me Malinezinë, me Greqinë, me Italinë, çfarë ndodh. Ai e bëri këtë tur këtu në Shqipëri, përgatitë një raport, bile dy raporte, dhe i paraqiti në Paris. U bë një përmbledhje aty, se s'mund të zonte Wilsoni ato 10 faqe që kishte shkruar Haven, dhe ai krijoi një bindje, kam përshtypjen unë, sepse ato i dinë Wilsoni se çfarë ka ndodhur, po krijoi një bindje se si ishin të vërtetat. Dhe Wilsoni nuk e pranoi memorandumin e 14 janarit vitit 1920. Pra kishte të bënte vetëm me Shqipërinë apo dhe me konsiderata gjeopolitike të tjera që shkonin tek frenimi italianis, frenimi anglis dhe interesante ndryhyra jote. Pa diskutim që politika është interes në fund fundit. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i gjykojnë mirë këto gjëra dhe nuk marrin kur vendime të nxituara dhe nuk impresionohen nga zhvillimet e çastit, krijuan një përshtypje, një bindje se Shqipëria ishte banuar nga një popull vital, nga një popull që manifestonte ndjenjë të fuqishme lirie, pavarësie dhe që ishte e vendosur teste përpara të zhvillohej. Dhe pozicioni geostrategjik i jashtëzakonshëm i Shqipërisë, si kryeura e tëra rrugtimeve nga veriu i Evropës në jug, nga lindja në Perëndim, plus lakmitë e mëdha që ngjallte ky territor për shkak të pozicionit të pasurive që kishin filluar të njoftoheshin, kishin ardhur njoftimet e para për naftën në Shqipëri. Me sa duket, bën që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta shikonin Shqipërinë jo me një nostalgji thjesht kështu, po themi shpirtërore, morale, por edhe me interesa të caktuar. Dhe natyrisht lidhjet me këtë vend të vogël në këtë pozicion kaq nevralgjik të Ballkanit do të ishin interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Çfarë ndodhi kur vendosen marrëdhëniet për herë të parë në 28 korrik të 1922-shit? Pra kishim dalë nga problemet e konferencës së paqes, ishte bërë konferenca e Lushnjës, ishte krijuar qeveria, në pamundësi për të shkuar në Durrës, qeveria e Kongresit Lushnjës erdhi në Tiranë, Tirana është shpallur kryeqytet, etj. Pra 22-28 korrik 1922, mund të themi që kemi një fillim të konsolidimit të shtetit shqiptar. Çfarë ndodhi në pikpamje të marrëdhënieve mbas vendosjes marrëdhënieve diplomatike? Ndodhi kjo që Shqipëria, pas mbarimit të luftës parë botërore dhe pas kapërcimit të këtij rreziku imediat që i kanose në punimet e konferencës së paqes në vitet 1919-1920, u organizua dhe krijoi atë qeverinë që ndoli nga Lushnja, që është një qeveri me një lloj prestigji, me një përbërje interesante, me njerëz me personalitet që menduan për Shqipërinë. Dhe ata filluan punën për afirmimin ndërkombëtar të shtetit shqiptar, sepse shteti i 1912-s kishte pezulluar ekzistencën e tij gjatë kohës së luftës së parë botërore. Tani do duhesh të riafirmoje edhe një herë njohja e shtetit dhe njohja e qeverive që formuheshin në Shqipëri, nga kjo e Lushnjës dhe nga një varg qeverisë që u formua në vitet 20-21. Dhe në 1921 ishin Fanoli si ministri punëve të jashtme të qeverisë së Tiranës. Asaj kohe ishte ai që firmosi kërkesën drejtuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës për t'i akorduar Shqipërisë njohjen ndërkombëtare. Nuk ju dha në 21-shin dhe do duhet kalonin kohë derisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës të bindeshin. Se kishin arsye apo donin
shikonin që fashteri do kryoj. Pa diskutim, kështë kushti që vendosë shdo shtetë që akordon njojën, do të di se me kë ka të bëj. Okay. Ka të bëj me një shtetë konsoliduar, ka të bëj me një junt, ka të bëj me gangster që kanë rëmbirë pushtetin, apo ka të bëj me asgjë. Dhe deri sa kryuan bindjen, ata drëguan plot njerëz, tu paskemi koti të ishtjelojmë gjitha, William Blake ka qenë një ndër ata që si tu ashtë, ndikoj fuqimisht në Departament e Amerikan të shtetit, që të vinte e njoja zyrtare 28 korik të vitit 1922, 100 vjet më parë. Solon me njerë ambasador, apo jo? Jo. U vendosën marrëdhënie diplomatike, u emëruan... Me këmbim letrash. U emëruan, doemos, profesorë diplomatik dhe kryeta atë shefat e misioneve diplomatike, por nuk u vendosën këtu, u vendosën në Athinë, në këto vendet e tjera pranë. Profesorë i parë shqiptar që shkoj në Amerikë ishte Faiko Nisa në vitën 1927. Dhe më thënë, aje emigracioni që folim neve, shqiptarve atje, që për fatë pati dhe figurat të ndritura që kryuan Vatrën edhe që u profesuan dhe nga Fanoli apo Faiko Nisa e tjerë, ishte një urë shumë e mirë për të patur këtë lloj marrëdhënies edhe në nivele diplomatike dhe politike mes shtetëve bashkuara. Kosë që krezi që është një ndër figurat e këti emigracioni, ishte luajti për një farë kohë edhe rolin e konsulit shqiptar në shtetet e bashkuara të Amerikës. Pra, këta kanë luajtur një rol interesant dhe të rëndësishëm që nuk mund të mohoj dhe që meritojnë të vlerësohen, të falenderohen për atë kontribut jashtëzakonshëm që kanë dhënë për hedhjen e themeleve të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Pse nuk u vendosën mbas shlirimit? Për para se të them këtë, do të doja të thoshja që gjatë viteve 20-30 dhe në 20, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të pranishëm në Shqipëri. Me misione bamirësie, me hapje shkollash, me fondacionet ndryshme, me një interes të shtuar nda jetës e shqiptarve e tjera. Pushtimi Shqipëris nga Italia fashiste në 7 prill të vitit 1939, krijoi një traumë të madhe për Shqipërin do e mos, po një traumë që u transmetua pastaj në të gjitha këto raportet e Shqipërisë me vendet e tjera. Duke qënë se Shqipëria e quante, më falni, Italia e quante Shqipërin pjesë të saj, pjesë të teritorit të saj, likuidoj edhe tërë shtetin shqiptar, Ministrin e Jashme, Ministrin e Brëndshme, Ministrin e Financave, profesit diplomatike, profesit konsulore. Vajtëm i dhuruam kurorën Viktor Emanuelit. Dhe nga ana formale, thjesht formale, për të mbuluar atë gjithë pahishme dhe të palishme që u bë luftën, agresionin, ata e quajtë në bashkim reale, bashkim personal shqiptaro-italian, që u kurorëzua me atë dhurimin e kurorës Skënderbeut Viktor Emanuelit. Në luftën e dytë botërore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ishin një ndër fuqitë e rëndësishme të aksit, ose të koalicionit antifashist të popujve, në kuadrin e ndihmave që shpërndan gjithandej në për këto vendet pjesëtare të këtij koalicioni, patën në vëmendjen e tyre dhe në kujdesin e tyre edhe Shqipërinë, të cilën e vëzhgon në distancë nga misionet që kishin këtu përreth, por edhe nga ata që akorduan dhe quan këtu në Shqipëri. Çlirimi i Shqipërisë, vendosja e komunizmit, ato ndodhit këtyre kompromiseve të bëra në takimin e Jaltës, në takimin e Potsdamit e tjera, e lanë Shqipërinë në kraun ose në blokun lindor. E vendosën në influencën e zonës sovjetike. Dhe në një farë pikpamje, më thuhet që kjo ishte zanafila e një periudhe të rëndë të shqiptarve dhe të Shqipërisë në raport me zhvillimet politiko, ekonomike, sociale dhe në raport me perëndimin. Filloi një akullnaje madhe në raportet e Shqipërisë me këto vendet. Sa të implikuara kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në përmbysjen e regjimit komunist në Shqipëri? Në vitin 90. Jo. Pritësemi të 46-ta. Pra, pse nuk u rivendosën marrëdhëniet njëherë? Po, nuk u rivendosën për arsye se amerikanët mund dy kushte që ishin shumë interesante. Njoja traktateve. Që ishin kushte parimore për ta. Para, zgjedhjet lira. Po mirë, zgjedhjet e 45-s praktikisht ishin pluraliste. Po, ishin pluraliste dhe u vërtetuan që diçka kishte lëvizur dhe në Shqipëri
po veproi në drejtime pozitiv, s'paku në këtë aspekt në zgjedhjeve. Por, ata vendosën një kusht tjetër që është prap shënjë demokracie, shënjë e një shtetit emancipuar që respekton lirin demokracin. Njohen e traktateve dy palëshe dhe shumë palëshe që Shqipëria kishte lidhur me vendet e tjera dhe kryesisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës përpara luftës së dytë botërore. Këtë qeveria, shqiptare, asaj kohe që erdhi, mbeti besnik një vendimi që u mor në 24 maj të vitit 1944 në Kongresin e Përmetit, vendimi i cili thoshte që të gjitha traktatet sklavëruese të lidhura nga qeveritë zogiste, qeveria zogiste me shtetet e tjera anullohen. Pra, ishte kjo mosnjoja e kontinuitetit të traktateve. Okay. Por, Amerikanët u thiqen nga një parim i rëndësishëm i së drejtë ndërkombëtare që thot pakta sunt servanta. Traktatet janë të zbatushme. Që është parim themelor, paktës mund të ekzistojë e drejta ndërkombëtare. S'mund të ketë rend ndërkombëtar, se nëse ti lidh traktatet dhe nuk i zbaton, i bën sot dhe i prish nesër, s'ka rend ndërkombëtar. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë të interesuara për ta parë botën në një vështrim global, e duan këtë kusht. Sa gjish ka pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës në tentativat për përmbysjen e regjimit komunist në Shqipëri në vitet 45? Po. Le të themi 48-53. Deri kur vazhduan? Deri në 53? Deri nga 53. Dhe pyetja që kam është pse i financuan këto, domethënë deri në çmas janë financuar se në dijenin time nuk janë bërë vetëm nga CIA, po jo ka pasur edhe shërbimi britanik gjisht. Po. Okej. Po lind pyetja, pse këto dy vende anglosaksone që ishin pjesë me presidentin dhe kryeministrin respektiv në Jaltë dhe në Potsdam, ku u nda bota, pra Shqipëria ishte pjesë e lindjes, pse tentuan të përmbysnin regjimin në ato vitet para? Po bëj një hipotezë. Jam i sigurt që kur zhvilloshin këto bisedime qoftë në Jaltë, qoftë në Potsdam, qoftë në vende të tjera, për krijimin e organizatës kombëtare të bashkuara dhe për përfundimin e luftës së dytë botërore, nuk ma do mendja se Washingtoni, Londra dhe Perëndimi në përgjithësi e imagjinonte që këto sisteme politike do ngriheshin lindje do të ishin të tilla sikurse u vërtetuan të ishin, që do të mohonin lirinë e shtypit, lirinë e zgjedhjeve, lirinë e shprehjes, lirinë e manifestimit e të tjera. Kur pan se ç'po ndodhte në këtë vend lindore, se nuk e bën vetëm ne, e bën edhe me të tjerë, po tek ne mori forma një çik më të shprehur, atëherë kërkuan me çdo kusht që Shqipëria të mos ishte pjesë e blokut lindor, po të ishte pjesë e blokut perëndimor dhe prandaj u përpoqe 28000 kilometra katrorish. E pa aq, po ju thash në fillim të fjalës time që ka një pozicion të jashtëzakonshëm. Okay. Dhe prandaj ata nuk kursyen përpjekjet gjatë këtyre 5 viteve, 48-53 për ta përmbysur atë rrugë. A ka pasur përpjekje pas vdekjes së Enver Hoxhës për të vendosur të paktën kontakte, qoftë edhe informale? Ne domethënë ishim tani më anëtar të Kombeve të Bashkuara, kishim përfaqësinë tonë në New York, pra nuk di në cilat forume, nuk ishim pjesë asnjë forumi tjetër përveç Kombeve të Bashkuara, pa ka pasur tentativa, siç pati për shembull me Republikën Federale Gjermane në mes viteve 80 për të vendosur kontakte. E para, ne kemi qenë pjesë e shumë forumeve, jo në organizatë Kombeve të Bashkuara, kemi qenë pjesë në shumë organizata ndërkombëtare. Palë të këtyre antar të këtyre. KSB ishim, që bashkoi lindje me Perëndimin. Aty ishim, po ishim. Ishim në UNESCO, ishim në FAO, ishim në PNUD. Po mirë, të gjitha Kombeve të Bashkuara ishim. Kombeve të Bashkuara, po nuk mund ta themi dhe s'ka arsye pse ta themi, pse duhet ne kemi qenë ata që kemi qenë me gjithë ato hallet, s'ka pse të shtojmë hallet më shumë. Mendoj unë. Dhe vim te kjo. Përpjekjet nga amerikanët kanë qenë të vazhdueshme dhe kanë qenë gati sistematike. Një herë në 4-5 vjet ndërmerrin nga një nismë për ata. Po amerikanët për t'u dhënë të kuptonte këtyre qeveritarëve shqiptarë që, more, kjo situatë paradoksale, anormale, duhet korrigjuar. Ne u hapëm me Kinën, po, u hapëm me Bashkimin Sovjetik, bëm traktate dhe armësh bërthamore me ta, dhe më vetëm Shqipëria. Akti më i fundit dhe më interesant dhe më i dukshëm ishin bisedimet që ne zhvilluam me, dhe unë kam qenë pjesë e këtyre bisedime, me anglezët për arin monetar shqiptar. Dhe amerikanët do duhet ishin pjesë e këtyre bisedimeve, sepse do duhet të jepin pëlqimin e tyre si antar të Komisionit Tripalësh për Arjen Monetar me selinë në Bruksel, që ne të merrnim arin. Por që ne të merrnim arin do duhet personit pse kushte qoftë nga anglezëve përsa i përket pagimit një shumë e caktuar për incidentin që ndodhi në kanalin e Kufuzit, qoftë për amerikanët një shumë e caktuar që ata e kërkonin si shpërblim i dëmeve që pësuan shtetësit amerikan në Shqipëri gjatë lutës së dytë botërore. Dhe amerikanët janë treguar kaq shumë fin dhe elegant dhe diplomat në këto negociata sa që duke e ditur kokën e shqiptarëve që nuk planonin për të. Ju than anglezëve, interesat tona në bisedimet me shqiptarët do i përfaqësoni ju. Dhe u bëni të qartë shqiptarëve që ne anglezët përfaqësojmë në këto bisedime edhe interesat e amerikanëve. Dhe pse e bën që të mos që
të lini mundësin që Shqipëria të hape drejt përmimit. Mos ishim intransigent për shkak të rrezikut anglo-amerikan, po të paktën me anglezët, me që hym në një bisedim konkret. Dhe ne pranuam që anglezët të ishin interlokutore edhe në emër të amerikanëve. Dhe kështu fillojmë bisedimin në 1985 dhe mbaruan në 1993-shin me protokollin për riktimin e arit shqiptar, vendosin e marrëdhënie diplomatike me Anglinë, vendosin e marrëdhënie diplomatike në 15 mars të vitit 1991 me Amerikën. Do të thënë, edhe se doja të pyesja, si u bë mundë vendosja, është në kuadrët të gjithë këtyre bisedimeve që... Pa, në kuadrët të gjitha këtyre. Ishte një ofensiv e perëndimit, sepse Shqipëria sa ishte... gisht rezulton që ju kanë, do të thënë ju rezulton që kanë gisht në zhvillimet e brendshme në Shqipëri në 1991-shin, do të thënë momentin e lejimit të pluralizmit, apo ishte pjesë e një zhvillimi të brendshëm që shkon edhe me ç'a ndodhi në Europën Lindore dhe me Rumaninë. Nuk e... se për shembull te zëri i Amerikës po lexoja që në gusht të 90-s, dhe shumë interesante gusht 90-s, është menjëherë mbasapjes ambasadave, dykorrikut në ambasadë. Dhe datën nuk e thotë ky shkrim i zërit të Amerikës për ta vendosur në kontekst, pra ishte para, po mbas takimit Ramiz Alis me intelektualet në gusht 90. Po kur bëhet fjalë që s'ka pluralizëm e tjerë, interesante është që vjen në Shqipëri një delegacion zyrtar i drejtuar nga ish senatori demokrat Denis De Concini në kuadër të KSB-s. Ta them unë këtë, jo mbi bazë të dhënave se këto i kanë shërbimet inteligjente këto gjëra, po mbi bazë një analize të atësaj që ka po ndodhte. Kishte kohë që bisedoi në New York, nga ana e profesorit tonë diplomatik atje, ambasadorit Bashkim Pitarka, me profesorit respektiv Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ishte fjala për të marrë pëlqimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zgjidhjen e problemit të arit me anglezët. Oh. Dhe kjo çështje u kombinua, amerikanët do ta jepnin këtë pëlqim, por që se do të arrihej të vendosesh marrëdhënie diplomatike me të dy vendeve. Në parim ishte rënë dakord prej kohësh, ishte rënë dakord që do vendosin në marrëdhënie diplomatike, por kishin mbetur ca aspekte procedurale minore që kishin të bënin me këto anën formale. Ato po sqaroheshin doradorës, këtu në Shqipëri ndodhi përmbysja e madhe, ra ajo dykoriku i hapjes ambasadave, rënja e sistemit komunist i cili ishte katalizator për përfaqe zezë, ishte në ditë të fundit të ekzistencës së tij, dhe Shqipëria erdhi si një frut i ari i ri pjekur për të integruar aty ku kishte vendi dhe ku e ka vendi në perëndim. E fundit dhe shumë shpejt se jemi në fund fare. Si u bë mundur që vetëm 3 muaj mbas vendosjes ose rivendosjes marrëdhënieve diplomatike në mars të 91-shit, në qeshor vjen sekretari i shtetit James Baker në një vizitë që un mbaj mend kam qenë 14 vjeç në atë kohë tek Bashkimi i Sindikatave të Pavarura, morën flamuj që ishte këtu afër shkollës kuqe, morën flamuj amerikan të vegjël dhe kishte kaq shumë flamuj amerikan në shesh Skënderbej atëherë saqë nuk besoj se kam parë ndonjëherë në një miting. Domethënë se nuk besoj se ka pasur një miting të tillë këtu në Shqipëri. Si ai un mbaj mend të ketë. Si ndodhi apo ai ishte pjesë e turit që ai kishte ndërmarrë? Ishte pjesë aksionit diplomatik amerikan për të inkurajuar vendosjen e demokracisë së Shqipërisë, për të treguar shqiptarëve ne jemi këtu, jemi me ju. Dhe si një mesazher i këtij mesazhi ishte pikërisht James Baker që u prit me një ovacion dhe me një dashuri të jashtëzakonshme nga shqiptarët. Profesor, të falenderoj, do doja të kishim qëndruar, por për marrëdhëniet shqiptare amerikane, në fakt dhe për çfarë lloj marrëdhënie me këdo vend, po sidomos për këto dhe rëndësinë që kanë, faktin që kanë ndikuar që ne të bëhemi antar i NATO-s, faktin që kanë pranuar që Franca dhe Mbretëria e Bashkuar të bëjnë një konferencë ndërkombëtare në Rambouillet, që më pas i hapi rrugën bombardimeve nga ana e NATO-s të Jugosllavisë për të lejuar vendosjen e vëzhguesve civile dhe të tjerë dhe një lloj autonomie të Kosovës dhe më pas pranimi që nga kjo autonomi lohet në pavarësi të Kosovës dhe fakti që jemi ja ku jemi sot këtu me Shtetet e Bashkuara duke festuar të 100 vjetor, ne mund të flasim detrim deri nesër. Unë po, pak sekonda ju lutem më japësh. Po, unë ju thash në fillim fjalësimi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë fati i shqiptarëve. Janë fati i shqiptarëve për faktin se ata janë element konstitutiv i shtetit shqiptar. Veprimi i Wilsonit në konferencën e paqes. Po, dhe për krahje e jashtëzakonshme që ata i dhanë krijimit të Kosovës, janë një gjësi jashtë. Shumë falenderit, profesor. Falenderojmë profesor Ksenofon Krisafin që ishte me ne për këtë pjesë të dytë për të folur për marrëdhënjet shqiptare amerikane, historia e marrëdhënjeve shqiptare, sa të mund të ishte në aspektin historik, po ishin interesante edhe ato detajet anekdotike të historisë që treguam. Kujtoj të nderuar teleshikues që në pjesën e parë kemi qenë me Genz Gjokutajn, Basir Çollakun, Mentor Nazarkun dhe Mentor Kikin.
duke për të folur për këtë kontekstin e sotëm, koncertin që u mbajt në sheshin Skënderbej, pikërisht për të kujtuar 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve Shqipërisë së Bashkuara dhe çelën e negociatave të antarësimit. Ky ka qenë emisioni i fundit për këtë sezon. Bashkë takohemi në shtator. Ju kujtoj që mund t'i referoheni faqeson abcnews.al për gjitha informacionet më të fundit dhe sikurse ju thash, do ta mbyllim tani me urimin e veçantë në mënyrë të posaçme që presidenti i Shtetit të Bashkuar Joe Biden i ka sjell popullit shqiptar me rastin e 100 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve. Është transmetuar kjo video në konferencën që është mbajtur sot. E ndjekim bashkë, mirupafshim në shtator. To all the people of Albania, I send my best wishes and enduring friendship of the United States as we celebrate 100-year anniversary of our country's establishing diplomatic relations. When the United States defended Albania's independence after World War I, it launched a lasting friendship between our people, a shared love of liberty and of the values of democracy that was never broken, even when the people of Albania endured decades of dictatorship. Today, Albania and the United States are allies in NATO and partners working together to defend freedom and democracy in Europe and around the world, including through our work at the UN Security Council. Albania has also made critical contributions to supporting humanitarian and security needs of the Ukrainian people as they defend their country against Russia's brutal war. And I want to thank the people of Albania for your hospitality in hosting thousands of Afghans over the past year. And we look to the future. The United States is going to continue to stand with Albania as you carry forward the work to fortify democratic institutions, fight corruption, strengthen the rule of law, and complete your journey to join the European Union. May our two nations continue to build all that we have accomplished together and deliver a brighter, more hopeful future for our children.